Cili bashkohet me ne sonte në studio, kënaqësi që të kemi për Përshëndetje të gjithëve, kënaqësia ime të jem pjesë e Ora e Botërorit. Zotërinë e paska nisur shumë me zjarr, unë jam në një botë komplet të qetë, një botë elegante. Besoj ishalla përshtatem dhe unë te pjesa e sportit. Patjetër që po, do kujdesemi neve që të... Më pëlqen loja e zjarrtë. Komode në studion tonë. Po, patjetër. Nisa se, domethënë, qoftë ceremonia, por edhe vazhdimësia ka pak, nga kjo pjesa edhe e fushës tënde ku Po. Ku je, kështu që... Konkurrent ka kudo. Ka kudo. Konkurrencë, gjithçka ka. Unë sapo kam dalë në një kompeticion ku konkurrent... Konkurrenca. Konkurrenca është goxha e fortë, më fal se kam shumë emocione. S'ka gjë. Pa problem. Konkurrenca është goxha e fortë dhe në të vërtetë në Shqipëri kështu ndodhin, si janë në mbrapa skena nuk janë live. A kupton gjithmonë fiton Kush fiton? Ai prapa skenës apo i live? Ta bëjmë live dhe pa drejta. Ah, shumë e bukur. Për kë thamë? Jo, e ka në botën e vet. Për këto. Nuk e ka për të sekretet e ka për botën e vet, jo për sekretet e profesionit. Ka për botën. Ja. Ja, njeriu me mend. Njeriu me mend.